Unë jam Nadira Gjushi Muqoku, jam konfeksioniste tekstilet, punoj që 35 vjetë me makinë. Produkte kemi qonten, qontat i prodhojmë për të gjitha mushat, si cilujmë prej mushës një deri 3 vjetë, deri për të rritur. Dhe jam kalin për biznes se unë e kumë njoft punën, edhe kumë dosh me bërë një qontë unike, edhe pse mos të prodhohet në Kosovë, që ku mujna me bërë dhe këtë punë edhe na. Familja më kam beshtit në fillim. Makinat janë të kushtushme, në ka ndihmu kompania Germone Help. Këtë është i përfshim burri, djemët, nëse vojza edhe ja në ka ndihmu ma ere. Ta shi kemi edhe dy punëture i morë, i kemi të punu. Materialet i morëm kryesisht në Kosovë, në për rajonet e Kosovës, Ferizaj, Prizren edhe Prishtine qështu. Ashtu me orë nuk e kom motë se kur kam fillu punë serike, edhe për shumë 3 qonta, 4 për njëherë, edhe dërisa i kam përfundu. Më një majmë dhe i qonta u konë 5-6 në ditë, po më varet edhe porosit e ty në që shjenë, se zakonisht kër i lipin për ditë lindje, do të një procedur ma të shpejt me bon, ose që kanë me u thu për jashtë, se zakonisht na përbojmë edhe qonta për eksportojmë jashtë në Gjermani, në Amerikë, në Zvicër, në Shkup, Macedonin, edhe këjtë Kosovën. Fitimi është i mirë, po ma të knoqëm jemi me një klientat që janë të knoqëm me produktën e tunë. Se është shumë kualitet edhe është i personalizum edhe është për dëshirën e klientit. U menoj me zgjeru biznisin edhe ma shumë, se tash kemi bo edhe websajtën e kemi bo biznisit edhe tash kemi kërkisa edhe ma shumë. E përshka kërkisav, une nuk përmuj me arrit, ta është dhëtë me zgjeru me morë punëture pra. Une jam shumë e knoqën me qëndrëm Kosovë edhe jam e knoqën shumë me produktet e tuna të Kosovës që mujnë mu prodhu këtë edhe mujnë mu furnizu klientat e tunë me produktën e tunë. Une shkullën e mesme e kom të kry me konveksion tekstilit, po sa qëmë për tekstil, printemi ka ndoshtë mu bo diçka tjetër une, po une kam morë tekstilin edhe jam shumë e knoqën me to. Nuk shalut femrën të Kosovës që mos të nalim, nuk dim, nuk mujmë, nuk ja dalim, se të gjithat mujmë me dit, me dalë nëse e dënë punën. Nëse e dënë punën, unë e këmdojsh të qantën si produkt, këmdojsh me të edhe e kam arritën.